Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Luizi dhe Armando Closure janë përplasur keq. Luizi i bëri të ditur maestrës se është personi më me fat në shtëpi pasi nuk është ngacmuar nga ai. Nëse do kishte ndodhur, Luizi tha se maestra do të kishte bërë gati valixhet e do ishte larguar nga shtëpia. Ti e banori më me fat këtu, pasi i vetmi që nuk të kam luftuar. Me të luftuar, e diti si i bën valigjet e del. E diti nuk po të regoj, i dritojt Luizi. Nga në tjetër, Armando ishte i gatshëm të sqarojë të mbronte veten, kundër Luizit dhe kundër Oltës.